Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po rikthehemi edhe një herë me historinë të ikonës tonë shqiptare, zonjës Paraskevi Simaku. Eltoni Iliriani, pas pushimit të tij dhe pas punës së tij në fakt të madhe, të cilat kanë qenë në balancë me njëra tjetrën, në Shqipëri ka ardhur për t'i bërë një fustan zonjës Paraskevi Simaku tek Geraldina Spoza, tek Armend Peza, i cili me shumë krenarie ka punuar këtë fustanin për ngjitjen në skenë të kësaj artisteje. Paraskevi Simaku, pas shumë vitesh, për herë të parë, mbrëmjen e djeshme, është ngjitur në skenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka performuar live. Unë para se t'ju sjell këto video që ju t'i shikoni zërin e saj të mrekullueshëm, kombinimin e fustanit që kishte veshur dhe ruzave në qafë, në fakt florive, lirave në qafë që simbolizojnë historinë tonë shqiptare dhe jelekut popullor shqiptar, mua më duk Parashkevia glamuroze dhe në fakt të gjithë njerëzit të cilët ishin prezent në këtë fest kaq të madhe dhe kaq të bukur, duartrokitën dhe u kënaqën me zërin e Parashkevis. Parashkevia asnjë ndryshim nga Parashkevia që ne e kemi njohur, delikate, artiste, e ëmbël, e dashur, pozitive, në Parashkevinë e ditës së sotme. Do me thënë mënyra se si i luante duart, mënyra se si interpretonte dhe zëri që mua më ka befasuar magjik, një zë i ëmbël, zë i bukur për të dëgjuar tek veshët. Tani, do flasim i çik për këngëtarët e viteve të kaluar dhe këngëtarët e sotëm? Në profesionin e muzikës, e vetmja gjë që unë kam dëgjuar nga artistët e mirëfillte dhe nga profesorët të muzikës, më kanë thënë që e bukura është të këndosh dhe jo të bërtasësh. Paraskevi Simaku mbrëm këndonte, performonte, me ëmbëlsinë vokalistike të saj, ëmbëlsi fantastike. Në me thënë një zë i butë, i ëmbël, i lehtë për ta dëgjuar për veshin, për të kënaqë. Dhe jo si sot, të ulerasësh e të bërtasësh, si këto laraskat e sorme. Po mbi të gjitha, unë dua të sjell ca video që mua më kanë shijuar pafund, këngët e bukura popullore, ato shkodrane, dhe mënyra që Parashkevia interpretonte njësoj siç ka interpretuar vite më herët. Do me thënë, ajo Parashkevi nuk ka shumë ndryshime në zë, edhe pse ka jetuar në rrugë, edhe pse ka vuajtur shumë, edhe pse ka hequr shumë, do me thënë, ajo gjithmonë e ka ruajtur në shpirtin e saj thellë atë dashurinë e madhe, shumë të madhe që ka për muzikën, që e ka mbajtur në shpirt edhe në zemër, dhe kjo e ka shoqëruar gjatë gjithë jetës dhe mua më bën në fakt që të ndjem krenar kur po dëgjoj një grua e cila ka punuar me dinjitetin më të madh vetëm e vetëm të bën vepra të bukura në jetën e saj. Unë do t'ju sjell këto video, pasi do shikoni video, do të komentojmë dhe pak ato që ju i shikuat.
stëmë, ke plot dhurata mbi tavolinë. E midis tyre një glob të vogël, shokët e klasës ta kanë sjellë. E midis tyre një glob të vogël, shokët ta kanë sjellë. Rotullohet, fluturon mbi të. Lehtë për qartë, globi rotullohet, fluturon mbi të. Mira njerëzit që Pra të dashur miq, ju e shikuat, besoj që edhe ju e keni marrë emocionin siç e mora unë, me thënë drejtën nga zonja Parashivi. Dua ta shoh sa më lart, unë dua ta përgëzoj, të përgëzoj nga zemra, edhe më ke kënaqur.
siç ke kënaqur publiku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu më ke kënaqur edhe mua. Këndo më shumë sepse ke lindur për të kënduar, je artiste e veçantë dhe ne të duam gjithmonë në skenë. Na risole këngën e fëmijërisë, kënga jote u ridëgjua nëpër diskotekat e bukura shqiptare, të gjithë e kënduam tash kur ti përsëri erdhe në skenë. Dhe të paktën ishe ajo artistja që na ngrite në këmbë edhe pas Covidit, edhe pas të gjitha ngjarjeve që kemi kaluar dhe e kënduam këngën tënde, atëherë vazhdo të këndosh, sepse ke shkëlqyer. Unë mendoj që Parashevin duhet ta suportojmë vetëm e vetëm të ngjitet në skena të mëdha, se sinqerisht ishte një pamje dinjitoze. Mua më ka lënë pa fjalë, besoj ashtu siç ju ka lënë edhe ju. Unë e di që ju në këtë video nuk dëshironi të më dëgjoni mua, unë do t'ju sjell edhe një herë këndimet e Parashevis dhe shihoni këtë zë të bukur, këtë artiste që vërtet është artiste me plot kuptimin e fjalës. Të këndosh është diçka madhore, po ta njohësh muzikën me këtë dimension që ka Parashevia është diçka stratosfer. Ndiqni videot e radhës. Të ditëlindjes tënë, ke plot dhurata mbi tavolinë, e midis tyre një glob të vogël, shokët e klasës ta kanë sjellë. E midis tyre një glob të vogël, shokët ta kanë sjellë. Rotullohen, fluturon mbi të. Lehtë për qarë, globi rotullohen, fluturon mbi të. Mira, njerëzit qohen. Mi fa niente, scalvesine, io da stia.
dashuri që kam për ty, nuk e ndroj pasaj përsi. Marat e shpe, nuk ma lën se më të që, dashuri që kam për ty, unë nuk e ndroj pasaj përsi. Smynoj se s'lullë sakat, Kano pak e hima syrit se kam zamarat. Të kalon t'i rrugësime e më përshëndet, mi faljetës ka gjëzime e dashnia. Ty marat e shpret, nuk në lejt se nga shpret. Dashuri që kam për ty, nuk e ndroj pasaj përsi. Marat e shpe, nuk ma lën se më të që, dashuri që kam për ty, unë nuk e ndroj pasaj përsi. Rotulo, rotulo, rotulo.